të dy jaku jemi në lojën 5 sekonda me Roza Latin dhe Marcela Latin. Le ta nisim të duhet të fuqishëm. Okej, okay. Roza, tre gjëra të bukura që të ka ndodhur kohët e fundit. Kohët e fundit? Ha! Jam bërë mi paltaka, super të bukura 35-a. Kam vë lavatrice, kam larenot. Nice. Jam gjëra që si bëjmë. Jam gjëra që si bëjmë. Marcela, tre sukseset e tua më të mëdha. Fëmijët, puna, shëndeti. Nice. Roza, tre gjëra që ke menduar të bësh në dasmën tënde. Në dasmën time 10 lek, të këndoj vet. Marcela Nogjën. I love you, Sinani. Okay, Marcela, tre këshilla që jep për nuset. Mos dilni nga natyra, vishni fustanin që ti ndjeni dhe komod, dhe treta më rëndësishme mos u bëni si para vitit 3. Me leje një pytje kemi në nga sala, që do të thotë mos bëhen si pema vitit 3? Po, se nusja përgjithisht, përsupozoj duhet jetë thjesht një kurorë ose një lule natyrale, diçka. Po, vjen goca gjaja, sot vërë edhe këtë, se jetë qikë si thjesht. Kalon mami, thotë vërë edhe këtë, e këshu bëhet nusja si pema vitit 3. Ah, okej, okej. Roza, të arsye pse nuk u bëre modele? Se nuk jam e gjatë, se nuk jam korrekte me orët, duhet jeni që korrekte orët, edhe se nuk jam e gjatë. Okej. Marcela, tre element që të bëjnë të thuash jo kur përzgjedh një modele? Gjatësia, duhet interpretoj pa tjetër dhe duhet këtë lëkur të mirë. Të këtë fundit mundohemi të mbajnë edhe ne. Roza, tre gjëra që nuk e qef të përdorësh në make-up? Nuk kam qef të përdor vetë të ke vetua shumë trasha. Konturi nuk e duat letë të duat theksuar, edhe... Kaj. Okej, kalem të këmartela, tre gjëra që nuk do bëje kur në lidhje me lukun tënë. Lidhje me lukun, nuk do vishja kur kominoshe jeans në shtatë zani, nuk do vishja kur balerina me një veshje elegante, dhe nuk e di. Nuk e di. Okej, kalem të këroza, tre karakteristika që të përqenjë të një njëri. Karakteristika të një njeri, më pëlqen të një njeri këshu në pamjë e superfajsore. Dhëmbët, busjeshja, zëri. Nice. Marcela, tre vlera që dëshiron të mësosh fëmijëve të tu? Mirënjohja, përulësia dhe të jenë më të mirë në gjën që do vendosin të bëjnë. Super. Roza, tre kërcimet që të pëlqen? Kërcimet, tango, the freestyle, edhe kërcimi kur je vërdal frigoriferi. That love dance. Okay. Nuk kujtash për Bailey-n dhe nuk ka shumë. Qëndron. Marcela, tre këngët që dëgjon më shumë? Tapeto di Fragole, Moda, Seli, Vasco Rossi, edhe Bailamosa e një këngëlezjes. Oh, më pëlqen shumë të tua, vintage, classic. Roza. Roza, tre gjëra që të pëlqen më shumë tek një mashku. Tek një mashku? Më duke se e thash. Kur është gentleman, kur është pak natyrë badass, edhe kur është shumë të vetëndjeri në bosit. E round ke thunë. Pa, është sexy, you know what I mean, baby. Nice. Do paguju, jo se do paguju. Marcela, tre këshilla që do njepi Rozës kur të njohë dashurin e jetës. Zjatu. Bëj shaka. E fillojmë dhe një. I tolerante, mos i impulsive, dhe mos e prish më abeti. Like she knows me. Po, mi, okej. Okej. Diti. Roza, tre elementi. Më ka thonë një erë, kur do lodhesh, më tha. O, Roza, që me shpat në dorë, kur do lodhesh? Edhe mbaj mëndë, s'kam për të arruar kur. Okej. Ka drejt. Vërë mëndë. Ja, mësuaj që nuk do të arruaj kur. Po, po. Wow. Roza, tre elementi në lukë që do të shtoje feminitetin në një vajzë. O, takat. Po. Peneli, buste kushe. Okej, Marcela, tre gjëre që nuk do vishje kur. Po ti thashe, ti thashe, okej, kalim të groza, kalim të groza. Tre gjëre që të prishin humorin. Që prishin humorin, lajmet për kafshët e kështë trajtuar, lajmet për katastrofat naturore, edhe... Trafiku, Roza, trafiku. Trafiku! Trafiku. Marcela, tre lajmet që të lumëtërojnë. Lajmet që më lumëtërojnë, nodat e fmive, kur puna e cënë mirë, edhe kur gëzojmë shëndet, edhe kur dikush partohet, edhe kur dikush do bëj bebe. Super! Okej, Roza, tre modele këpuzër që nuk do vishe kur?
Oh, balerinat, nuk do i vishja kurt, taka që janë mbi 12 cm të gjata. Ato që të bëjnë tezën. Po. Edhe janë një palçizme, një që janë deri te gjuri. Nuk janë të ngushta, po janë të lirshme deri te gjuri, jo. Gjashme shkurtër. Ok, kalim tek Marcela. Emrat e tre modeleve të preferuarave të këpucëve të tua. Orinda, Arbana dhe Elena. Nice. Roza, tre dhurata që do të zgjidhje nëse do të ofroni të këmbeje me Sashën. Ha, jo, asnjë dhuratë, nuk e di kush ma ka bërë këtë pyetje. Po të zaza, ti gishti, Usuela. Kush ka Bojkeni? Kush ka? Jo, absolutisht, është pjesëtar familje. Ah, okay. I bëjmë skip, ajo di. Unë di se unë bas këtë lojë dhe atë nuk e di, më vjen keq. Ok, Marcela, tre arsye pse mund të zihesh me Mandin. Kur nuk është korrekt, në orar, okay, që më duhet ta person, kur bën më mirë që kaloj kohë s'po e them. Do të mos të gjej sinë 20 sekond. Okay. Ai dai s'ka problem. Kalojmë tek Roza, tre çiftet e famshme që të pëlqejnë më shumë. Çiftet e famshme, po ata nuk janë më çiftet që më pëlqejnë më shumë. Përveç se, okay, e nisim me Marcello dhe me Mandi, se pëlqen shumë kimia që keni ju të dy dhe komunikimi. Okej, kjo ishte sa më ke përballë dhe kështu e zgjidh punë lojës që të fitosh, apo? Jo, jo, absolutisht. Pastaj Angelina Jolie me Brad Pitt që nuk janë më. Marilyn Monroe me Arthur Miller, shkrimtarin e famshëm që nuk jam më. Dhe jo me presidentët. Da. Dilli tërës, kjo, se ne kresoj me këta. Oke, jemi në pyetjen e fundit. Marcela, tre karakteristika që të bëjnë të biesh në dashuri me Mandin. Humori ti më bën për të qeshur. Fakti që është ambicios në punë dhe shumë i dimësur. Oh, okay. E pra mirë, kjo ishte dhe loja 5 sekonda. Faleminderit shumë, Klevis. Faleminderit shumë, Zemër. Marcela ishte goxha e rrezikshme në vërtet. Po, e kapën okay. Montazhin. Okay. Fitova apo fitova se s'më ndezu? Po fitoi. Më duket se fitoi Marcela, se un Marci, po, ja, e thotë edhe Kledit.